po nuk doin me kuptu. Edhe jo, unë jam i keqë më ndaj. Unë jam i keqë që mundona, më thonë, mësën këtë, përgatit të fëmijë, tregoj ku ka me ardhë, e më ndaj, na e kemi shumë matlit, e kemi matlit për me ndimu fëmijës. Si duhet me vepru, dhe duhet me përgatit, duhet me pa fëmija video, dhe mi tregu që po shkojmë te dentisti me pas je kemi gjendje në dhëmbëve. Nuk mi afton vetëm me i full, me i mbajt ligjërata, duhet me pa, edhe aje kanë diku,